Një ndërprerje e energjisë elektrike ka shkaktuar një çarje të tubacionit kryesor DN 700 mm me një gjatësi për 1 metër dhe si pasojë është ndërprerë furnizimi i qytetit të Durrësit me ujë. Lidhur me këtë rast, ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve në Durrës ka njoftuar qytetarët se për shkak të një defekti të rënd, gjatë ditës së sotme dhe të nesërme do të ketë probleme në furnizimin me ujë të pishëm. Shkaku i defektit, sqaron në njoftimin e zyrtar të dhënë kjo ndërmarrje, ka qenë ndërprerje menjëhershme e energjisë elektrike në stacionin e pompave në Fushkuqe. Kjo ndërprerje shkaktoi një çarje të madhe të tubacionit kryesor me një gjatësi për 1 metër, ka njoftuar ujësjellës kanalizimi Durrës. Për riparimin e defektit janë dashur rreth 16 orë punë nga pasdita e djeshme. Ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve kërkon ndërkohë nga ana e qytetarëve mirëkuptimin e tyre për këtë situatë, që të bëjnë durim deri në normalizimin e plotë të furnizimit me ujë.